Edhe në aspektin juridik. Kreu i lëvizjes opozitare Besa Bilal Kasami, në një prononcim për televizionin Klan, ka komentuar situatën pas referendumit të pasuksesshëm në Maqedoni. Sipas tij, partit për kapërcimin e krizës politike duhet të kenë parësore interesat e qytetarëve. Kasami është i mendimit se parlamenti duhet të bëjë së pari ndryshimin e kushtetutës konform marrëveshjes së arritur me Greqinë për emrin e pastaj të shkohet në zgjedhje. Ne si Lëvizje Besa do të angazhojmë fuqishëm që kjo legislatur, mos humbim ko, kjo legislatur të bëjnë ndryshimet kushtetuese dhe pastaj në rrethanat e reja të vendosim bashkarisht se kur duhet të shkojmë në zgjedhje. Unë vlerësoj se nëse elitat politike dalin përmbi interesat e tyre partijake, grupore, unë vlerësoj që edhe ky legislacion e ka mandatin dhe e ka mundësin që të marë këtë vendim të rëndësishëm për shtetin. Me gjitha të, kreu i Lëvizjes Besa angazhohet që në ndryshimin e kushtetutës së Maqedonisë të shikohen edhe interesat e shqiptareve të këtushëm. Kushti Lëvizjes Besa do tjetë mbrojtja interesave shqiptare. Për simbolik që edhe shqiptaret janë pjesë e këti shteti si etnitet, si komp, do të duhet që në kushtetut të specifikohet jo përqindje, por të specifikohet si shqiptar veçanërisht të pjesa ku regulohet çështja e gjuhës shqipe. Lidhur me deklaratën e shefit të diplomacisë greke Nikos Kocias, dhënë televizionit shtetëror grek, i cili kishte veçuar rolin e partisë Besa, siç tha në pjesëmarrjen e ulët të votuesve në referendumin e së dielës, kreu i Lëvizjes Besa tha se pavarësisht pretendimeve për ndikime, opozita shqiptare ka luajtur një rol të rëndësishëm, duke siguruar vota të mjaftueshme që referendumi të jetë i suksesshëm. Pretendimeve për ndikime rajonale, të cilat në kontekstin e të cilave tha edhe ministri grek, unë vlerësoj që votat dhe numrat këtu tregojnë atë të cilën e thash më herët. Pjesa tjetër e votave shqiptare që janë mbi 150.000 janë votat të opozitës shqiptare dhe këto 150.000 vota e bën që referendumit të kaloj kushtin politik dhe referendumit të llogaritet edhe nga faktori politik mbranda edhe nga miqtë të ndërkombëtarë si i suksesshëm. Duke komentuar referendumin e 30 shtatorit, Kasami tha se ai është një mesazh i fuqishëm që partitë politike të marrin përgjegjësitë e veta për punën që bëjnë. Në referendumin e së dielës nuk u arrit konsensusi për kalimin e tij dhe kjo e ka futur vendin në një ngërç për kapërcimin e të cilit do të duhet edhe angazhimi i faktorit ndërkombëtar.